Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse keni gjithmon fëtot, shkoni të këmiku, vuani nga këto së mundje. Këto së mundje mund të shkaktojnë të fëtotin. Anemia Anemia është faqet kër nuk kam jaftu e shëmqelizat të kuqet të gjakut për të transportuar oksigenin në trup, dhe sti pasojë kësaj shkaktohet edhe gjëndja e lodhjes, do bësis dhe mbi të gjitha e marra mëndjes apo edhe problemet me fërmëmarjen. Personat të cilët vuajnë nga anemia gjithashtu kanë shumë të fëtot, sidomos duar dhe këmbët i kanë shpesh shumë të fëtota. Një test i thjeshtë gjaku mundet të zbuloj nëse ju vuani nga anemia. Hipotiroidizmi Shfaqet kur gjëndra i tiroides në qaf nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Njërstit të cilët të vuajnë nga hipotiroidizmi janë shumë të ndjeshëm ndaj të ftotit. Ata kanë gjithashtu dhimbje të kyqeve, lëkur të thatë, vuajnë nga kaps dhe shtojnë shumë në peshë. Ky probleme tiroiden mund të shkaktohet edhe nga hipotiroidizmi së mundjet të tjera të fshehura dhe zakonisht, mjeku mund të rekomandoj marin e hormoneve për të zëvëndësuar ato që trupi nuk arrin të i prodhoj. Fenomeni rejnaut, shfaqet si pasoj e motit tëftot ose stresit, nga ngushtimi arterive ku fizohet edhe qarkullimi i gjakut, prandaj mund të keni mpirje të gishtarve, duarve apo edhe këmbëve, si edhe ato marri një ngjurë si të bardhë në blu. Me normalizimin e qarkullimit të gjakut, ato fillojnë të therin apo dhëmbin, ilacet mund të lehtësojnë simptomat dhe të parendalojnë dëmtimin e indeve. Sëmundjit e veshkave Diabeti dhe tension një larti gjakut shpesh shkaktojnë sëmundjit të veshkave duke qënë se veshkat nuk e filtrojnë mirë gjakun mundin që të grumbullohen pa pas tërti në nivele shumë të rezikshme. Kjo shkakton edhe dhe ullin e temperaturës të trupit dhe problemet të tjera. Së mundja e veshkave gjithashtu lidhet ma në minë, që ju shkakton djestinë të ftotit edhe kur jeni në ambjentët të ngrohta. Prandaj është shumë e rëndëstishme që të trajtohet gjdo problem që ju mund të keni me veshkat. Diabet i tipit 2 Nëse vuani nga kjo së mundje, mundje që të keni gjithashtu anemi dhe probleme me veshkat dhe e qarkullimin e gjakut që ju shkaktojnë edhe ndjestinet të ftotit. Dëmtimi nervorë si pasoj e diabetit ju bën më të ndjeshëm ndaj të ftotit mbajtja nën kontrol e niveleve të sheqerit në gjak dhe ndryshimet e mënyrës të jetesës dhe ilacet munden që t'ju ndihmojnë. Anoreksia nervore është një që regullimit të ngrënit i cilje qonë në ullje drastike të kalorive dhe rënje në peshë. Mungesa e dhjamit në trup bën që të keni tëftot gjatë gjithë kohës, sidomos në duar dhe në këmpë. Kjo gjëndje mundet që të jetë edhe rezikuese për jetën. Flisni me mje kuntuaj nëse me ndoni ju ose ndë një jafërmi juaj që mund të ketë këtë gjëndje. Gripi shkaktohet nga një virusi cili pushton gjithë organismin për fshirë hundën, fytin dhe moshkrit. Kjo së mundje shëqërohet me temperaturë të lardë dhe ethe, si edhe dhimbje koke, dhimbje muskuish, kol dhe dobësi, mund të jetë serios dhe sdido mos për fëmije dhe të mëshuarit. Mos haroni të bëni vaksinën kundër gripi dhe të mbroheni nga viruset gripale. Mungesa e vitaminës B12. Mungesa e kësaj vitamine shkakton anemi dhe ndjeshmërin dhe i tëftotit. Vitaminën B12 mundet që ta merni nga mishë i pulës, veza dhe peshku. Disa loje dritrash dhe ushqimet të tjera mund të jenë të fortifikuara me të gjithashtu. Duhet të dini që mund të mos merni me aftu e shën vitamin B12 edhe në rase konsumoni shumë ushqime të pasura me të. Disa njërës kanë probleme në përthitin e kësaj vitamine për shkak të ndë një sëmundje apo mjekimit me ilace. Mungesa e hekurit pas të astin e dur të kësaj lënde, u shqyën se mundë që të zhvilloni anemi dhe si pasoj mungesës e hekurit e cila rrit një kohës tisht edhe në djeshmërin ndaj të ftohtit. Duhet të dini gjithashtu se ajo shkaktohet nga humbja e gjakut, djeta e varfër, rrit një kohës tisht edhe në djeshmërin ndaj të ftohtit sepse trupi nuk përthit mirë hekuri në trup. Burimi më i mirë është mishi i kuqë, ashtu si edhe mishi i shpendëve, derit dhe i peshkut. Gjithashtu, disa nga burimet, jo shtazore janë buka dhe drithrat, bizdelet, fasulet, soja, qiqrat dhe perimet me gjithë e jeshile. Ilacet Disa ilacet mund të kenë si efekt ansor ndjesinë të ftohtit, ilaçet për uljen e tensionit të gjakut për shembull ndihmojnë në relaksimin e zemrës dhe ndalojnë prodhimin e kimikateve në trup të cilat shkaktojnë sëmundje të zemrës, po mund të ndiheni edhe të lodhur, keni marrje mëndsh të përzjera dhe të ftot në duar dhe në këmbë. Flisni me mjekun, a i mundet që të ndryshoj i ose të ullë një dozën. Gjithashtu, shkacet e të pasurit ftojë gjithmonë mundet që të jetë edhe së mundi të arterjeve periferike. Kjo së mundi ndodhë kur disa plaka formohen në arterjet që qarkullojnë gjaku në organizëm. Një kost ishtë ajo quhet edhe si arteroskleroza. Grumbullimi këtyre plakave në për arterje, bën që e të gjakut të ngushtohen, që do të thotë se gjaku nuk arrin që të përshqohet ashtu si që duhet në trup. Dhe, zakonisht kë reflektohet tek ekstremet e organizmit, pra tek gjymtyrët, duke kryuar në të tëftotit dhe në të pjerjes duarve. Apo këmbëve, gjithashtu shpesh, kjo së mundje kërkon një trajtim intensivit cili lidhet me ushqyrin dhe aktivitetin fizik. Gjithashtu ndodhë edhe për shkak të hipotiroidizmit. Simptomat më të zakonshme të hipotiroidizmit janë lodhja, depresioni dhe ndjestia e të pasurit fëtot gjithë gjithë kohës. Hipotiroidizmi dohtë kur gjëndra tiroide nuk prodhon mjaftu e hormone dhe këto hormone janë të rëndësishme për regullimin e metabolizmit dhe temperaturës të trupit. Kur trupi nuk kam jaftu e shumë hormonet të tiroides, proceset e ti do të ngadalësohen. Gjithashtu, përse femrat kanë më shumë ftot se sa meshkujt. Studimet tregojnë se femrat preferojnë temperaturën 25 gradë Celsius, ndërsa meshkujt ndihen më mirë në një ambient në 22 gradë. Kjo lidhet me faktin se femrat kanë një metabolizëm më të nga daltë se sa meshkujt. Gjithashtu, kur duhet të shqetësoheni, nëse keni këto simptoma të cilat zgjasi në ko dhe ju shfaqen komplikime, duhet pa tjetër të lini një vizit të këmjeku specialist. Analizat kryesore përfshin, analizat e gjakut pasi kështu, kuptohet nëse ka një shkak të fshet mjekësor. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë i lachet e përshkruar nga mjeku, apo të plotësojnë në recetat e tyre. Pra ndaj në ju këshillojmë gjithmonë që të konsultoni me mjekun tuaj. Nëse do një të dëgjoni një video të na që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bërë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!